Eu ce nu am Përshëndetje të gjithëve, që na nderoni me ardhin tuaj në këtë ekspozit. Në kuadër të 100 vjetorit pavarësisë kombëtare, sot ne organizojmë ekspozitën vetjake të piktorit nga Kosova, Zemer Muliqi. Një fillesë e bukur kjo, që i shërbem bashkëpunimit të munguar prej kohësh në drejtim të pasurimit të vlerave kulturore artistike të Elbasanit dhe atyre kombëtare. Përshëndetje për ju, zoti Qazim Sejtini, kryetari i bashkisë. Si gjithmonë, i pranishëm në veprimtari të tilla që gjallërojnë jetën kulturore të qytetit tonë. Atëherë fjalën ne lëm kuratorit galeris, piktori zot në sut gjyqtari. Për fjalën. Unë falenderoj piktorin për koloritin që ka sjell, për ndryshimin që sjell këtu në Elbasan, sepse arti ka nevojë për një bashkëpunim dhe për një komunikim të vazhdueshëm, kështu që është gjë shumë e mirë që ne komunikojmë edhe me piktorët tani me kosovarët, me maqedonësit, kështu që ne urojmë sukses dhe falenderojmë. Mirësera, dhe të pasëm. Faleminderit dhe Galeri Sjaja, që i kërëve të kushtet piktorëve, ju dhe njerë faleminderit që i nësë gjatë qytetit tonë. A do menja që ekspozita ju i vetëm dhe jetë e vizitushme, për një në përmjet saj të njëja dhe punimet të vërë që me së shumë një punimet cilësore, dhe një zhanërit të veçan, dhe me një kolerit shumë të bukur. Për Elbasanin, me rasin që vjetorit pavarësis, vëpërtaria e galeritës është të shumë të matanësit, është një kapire, është një vëpërtaria e veçantë, do shëtë do të thoja që sot për sot është dhe vëpërtarit e vetë me që funksionon në rritë të kishtë. Faleminderit për ftesën, mund të barë, në është të për një të një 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 në koloninë. Misu me këto piktorë, edhe aty që aja me dojnë dhe ti, me jep jetë qytetit. Dhe vetë galeria, është aty ku njerëzit marrin pjesët për të bukrat jetës. Zemir Muliqi është një piktor, më thanë, me shumë pesh, pejsaqet e tija janë, me çdo gjën të thajt, është vetë autori, me këna është bukra në veprat e artit. Çdo njeri të ketë individualitetin e vetë. Pikërisht në këtë ekspozitë do shikoni pejsaqe të trajtuar në vaj, edhe pejsaqe të trajtuar në akoren. Si akorenja është në është delikat, por është shumë i vështirë për të bërë, por kja e me sukses ka në bërë në disa aspekte në ato vepra që ka para këtër. Mënyrat e pejsaqet e autorit janë të mbeshra, janë me dritë, anë edhe janë aspekte që e qëtë të shohës edhe bërë të bashkë autor me piktorit. Ekspozita sigurisht do me si disa ditë, edhe kjo është ajo lidhja që kemi pas, të kanë pas një mundësi tjetër, Kosovarët dhe Maqedonësit, që kanë qenë në vjetë më tepër me Europën. Dhe këto në banë që neve marrën emën për Shqiptarëve qoftë Maqedonisë, qoftë edhe Kosovës, edhe të kemi një bashkëpunim me ekspozitat, që për mu gjithmonë janë në dasma, me shumë nuse, dhe nuse janë vjetë tablote autorit, që jetë kënajsi. Dhe kënajsia estetike që japin tablot në ekspozit, është ajo që autori është munduar të komunikoj në cilin nga prej nesh. Ekspozitën në shumë të këtë rëndë kapët. Falenderoj Besmarcin dhe për iniciativin e ti që nga kolonia me hapa shumë shpejt dhe shumë gjigant, po e që ujtë dhe i te
gjatë që është një vërtet e madhe që një institucion, në kasë këtë rast për hapsirën tonë për gjithësi shqiptare, që borë për shokë iniciativat mira edhe të institucionet që shokë prezent kryetarin e bashkisë dhe kam knasit veçan, këtu që po e thonë edhe njerë, po nderoj për iniciativat e mira dhe që të bashkëdojnë këtë bashkëpunim. Falendere shokë! Ma se ci vuoi, mi dice, guarda, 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 guar